të mira që sjell, pesë arsye përse duhet të shkoni në plazh. Burimi më i mirë i vitaminës D është dielli dhe frekuentimi plazhit rrit mundësinë për ta thithur këtë vitaminë në mënyrë sa më natyrale. Gjithashtu edhe qëndrimi në rër ka një sër efektesh pozitive. Mjekët japin argumentet se përse frekuentimi plazhit është i domosdoshëm, të cilat do t'i gjeni tashmë në këtë video. Rëra është një eksfoliant natyror. A e keni pyetur veten ndonjëherë përse ndiheni mirë kur ecni mbi rër? Rëra e lagur shërben si eksfoliant natyror dhe largon lëkurën e vdekur nga këmbët tuaja. Ndihmon pacientët me artrit reumatik. Mineralet e detit dhe oqeanit mund të ndihmojnë në reduktimin e simptomave tek ata me artrit reumatik. Sipas një studimi, rrezet e diellit zbusin depresionin. Logjika e thjesht na tregon se jemi më të lumtur në stinët e ngrohta dhe depresiv në stinët pa diell. Një studim i bërë në Melbourne nga Australi ka zbuluar se sasia e rrezeve që kanë pranuar pjesëmarrësit e studimit ka ndikuar në humorin e tyre. Uji i detit e ruan elasticitetin e lëkurës. Uji i detit është përplot me minerale që pengojnë plakjen e lëkurës, prandaj edhe ndihmon në ruajtjen e elasticitetit të lëkurës tuaj. Zvoglon nivelet e stresit. Një shëtitje thjesht në plazh ju ndihmon të ristartoni mendjen dhe trupin, ju ndihmon të jeni më të fortë, të mirë mental dhe fizik. Mos harroni të përdorni kremin kundër rrezeve të dëmshme të diellit.